Mirë kthehemi në studio për bisedën e politikës. Do të jetë në fakt një diskutim, një raportim live nga mbledhja e dy qeverive, asaj të Shqipërisë dhe të Malit të Zi. Ne përshëndesim menjëherë dhe pa humbur kohë kolegen tonë shumë pozitive, duhet të thënë, Enkeleda Mema. Enkeleda, mirëmëngjes nga Tirana. Mirëmëngjes nga Podgorica. Enkeleda, cila do të jetë agjenda e kryeministrit në vizitën e tij në Malin e Zi dhe cilat janë temat e bisedës, të cilat do të jenë në ditën e sotme? Në fakt, Alma, kjo është mbledhja e dytë që mbahet mes qeverisë shqiptare dhe asaj të Malit të Zi. Kujtoj që e para është mbajtur në korrikun e vitit 2018 dhe pas 5 vitesh dy qeveritë mblidhen. Ndryshimi është se kryeministri i qeverisë shqiptare vazhdon të jetë Edi Rama, ndërsa nga pala e Malit të Zi kryeministri është ndryshuar, por është një malazez me origjinë shqiptare, Dritana Pazovic. Fillimisht do të kemi ceremoninë pritëse të kabinetit qeveritar, më pas dy qeveri do të ulen në tryezën e Rumbullakët për të filluar diskutimet mbi marrëveshjet që do të nënshkruajnë me njëri tjetrin. Pas përfundimit të diskutimeve mes ministrave të secilit sektor, do të kemi nënshkrimin e marrëveshjeve, të cilat janë 10, janë marrëveshje dhe memorandume bashkëpunimi. Ndër tre kryesoret që unë do të veçoja, do të jetë ajo për ndërtimin e urës mbi Lumindrin, më pas do të kemi hapjen një pike të kalimit të kufitar në Shën Nikol Pulaj, pra midis Shqipërisë dhe Malit të Zi, dhe një marrëveshje tretë, po aq e rëndësishme, ka të bëjë me menaxhimin e peshkimit në Lumin Buna. Me përfundimin e nënshkrimit të marrëveshjeve Alma, do të kemi konferencën e përbashkët mes dy kryeministrave, Edi Ramës dhe Dritana Pazovic, ku përveç marrëveshjeve sigurisht do të ketë edhe pyetje që e ka përcejnë këtë mbledhje të dy qeverive, nisur nga fakti që sot kemi një tjetër ngjarje shumë të rëndësishme që zhvillohet në Bruksel, kemi takimin e kryeministit Albin Kurti me presidentin serb Aleksandar Vučić, që ka të bëjë me planin franko-gjerman dhe cila do të jetë dakordësia mes këtyre dyre shteteve. Po aq edhe situata politike vetë në Malin e Zi nuk është aq e qetë, po sikundër edhe në Shqipëri, situata politike me zhvillimet e fundit të opozitës dhe protestat e njëpasnjëshme ka bërë që situata politike mos jetë e qetë. Pra le të themi që kjo mbledhje dy qeverive vjen një situatë politike jo të qetë përthuajse për vendet kryesore të Ballkanit Perëndimor, Shqipërisë, Malit të Zis, Kosovës dhe Serbisë. Enkeleda, përpara se të flasim dhe pak për çfarë nënkupton kjo në rajon, sa i takon marrëveshjes mes dy vendeve, vet Abazovic vjen nga një parti e quajtur URA dhe një URA është ajo që është diskutuar së tepërmi. Cila do të jetë rëndësia e këtij projekti që lidh edhe më tej dy vendet? Në fakt, Gjoj, në samitin e fundit të Ballkanit që u mbajt në Horë, dy kryeministrat, Dritana Pazovic dhe Edi Rama, u angazhuan që të ndërtojnë një urë mbi Lumin Buna. Bëhet fjalë mbi një urë e cila është 310 metra e gjatë, është një urë e bukur edhe nga ana e mënyrës se si ajo do të ndërtohet, do të jetë një urë po, nga ana estetike do të jetë me tre harqe, është një urë që nuk do të shërbejë vetëm për kalimin e mjeteve, por do të ketë edhe kursi biçikletash. Kjo urë mbi Lumin Buna lidh plazhin e Velipojës me plazhin e Ulqinit, një urë e cila do t'i shërbejë më së tepërmi turizmit. Kemi parasysh këtu që agjenci turistike do të rrisin oferta turistike për sa i përket turistëve që vijnë nga Mali i Zi drejt Shqipërisë dhe anas Jeltas, por duket se ura nuk do t'i shërbejë vetëm këtyre dy vendeve, por do t'i shërbejë edhe turistëve dhe vizitorëve që vijnë nga Kroacia, Slovenia në Malin e Zi, në Shqipëri e më pas shkojnë në Greqi e kështu anas Jeltas. Ajo çka synohet nga të dy kryeministrat është që Lumi Buna të bëhet një lum i lundrueshëm për jate dhe pranjet e vogla, duke i dhënë kështu një hof tjetër turizmit mes dy vendeve. Deri më tani, Gjoj, kostoja e ndërtimit të kësaj ure është 9 milion euro. Do të mbetet në këtë konferencë të përbashkët për shtyp që dy kryeministra të qartësojnë se si do të bëhet financimi. Do të jetë drejt për drejt nga buxheti i shteteve përkatëse apo do të kërkojmë një mbështetje nga Bashkimi Evropian, siç shpeshherë ka ndodhur ku Bashkimi Evropian në kuadër të zhvillimit të vendeve të Ballkanit Perëndimor ka mbështetur financiarisht infrastruktura të ndryshme duke nisur nga urat tek ajo rrugore, portuale apo edhe me pista avionësh. Ngjeta një urë që na dërgon më shpejt drejt Malit të Zi, gjithashtu dhe politika që me sa duket e ndihmon turizmin nga të dyja kahet, por me sa duket në agjendën e kryeministrit nuk është përcaktuar një pikë diskutimi për skandalin e ndodhur vetëm pak ditë më parë në Dogan, ku policia maleze ka dhunuar profesorin e nderuar dhe familjen e tij. Ndon se jo përpara kamerave, pas kamerave do të ketë ndoshta një bisedë lidhur mbi këtë detaj jo pak të rëndësishëm.
është krejt normale që në agendën që ka mbledhja e dy qeverive mos të përcaktohet një pikë e tillë, sepse ajo nuk i përket punës që dy qeverit zhvillojnë me njëra tjetrën, pra diskutimet, marrëveshjet apo memorandumet që ato nënshkruajnë me njëri tjetrin, por sigurisht në konferencën e përbashkët për shtyp, në pyetjet që do të lejohen drejtuar të dy kryeministrave, do të ketë një interes të mediave shqiptare për të marrë një përgjigje nga kryeministri Mali të Zi, Dritana Bazovish. Në fakt ai është shprehur më herët, megjithatë deklarata e tij është cilësuar nga pjesa shqiptare si një deklaratë e cila nuk ka mbajtur një qëndrim të qartë dhe të fortë ndaj atij incidenti që ndodhi me profesor Petraq Milon. Megjithatë do të presim konferencën për shtyp për të kuptuar se çfarë do të thotë Dritana Bazovish dhe cili do të jetë qëndrimi i tij më i qartë. Engjëra ndërkohë sa i takon marrëveshjes së mundshme mes Kosovës dhe Serbisë, sot është një ditë shumë e rëndësishme pasi burimet thonë që do të jetë një qasje më autoritare nga Bashkimi Evropian, ku palët do thonë po ose jo mbi një marrëveshje pa negociuar më tej. Pritet të ketë një prononcim nga kryeministri shqiptar, duket sikur është në një distancë të madhe nga Kosova, për shkak se për të është një ditë pune dhe për Kosovën nga ana tjetër është një ditë pune më vete për kryeministrin Albin Kurti. Duken disin distancë dy shtetet shqiptare? Është e vërtet që kryeministri sot është i angazhuar në këtë mbledhjen e dy qeverive, por jam shumë e sigurt që vëmendja e tij është drejt Brukselit, aty ku Albin Kurti dhe Aleksandar Vučić do t'ulen në këtë tryezë të përbashkët dhe ku Bashkimi Evropian do t'japi një po apo ose jo për planin franko-gjerman. Në fakt kryeministri Edi Rama është pyetur edhe më herët mbi qëndrimin e tij, ai ka deklaruar që ndryshe nga Albin Kurti, ai ka një qëndrim tjetër, pra nuk ka mungul me patjetër që duhet të njohet fillimisht, duhet të njohet fillimisht pavarësisht e Kosovës nga Serbia dhe më pas e krijimi i asociacionit, por kryeministri mendon që fillimisht duhet të hyjmë në diskutime, pra duhet ulemi në tryezë për të diskutuar, për të zbatuar marrëveshjet e arritura në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe më pas të shkojmë drejt njohjes së pavarësisë. Megjithatë, kohët e fundit kryeministri Edi Rama është rrequr nga qëndrimet e tij dhe ka thënë që i takon Albin Kurtit, një kryeministër i një shteti i pavarur, të vendosë për të ardhmen e vendit të tij. Megjithatë, ngjarja sot në Bruksel besoi se do të anashkaloj pak limin që ndodh sot në Podgoris në takimin mes dy qeverive, pra ishkosa bëhet fjalë për fatin e një tjetri shtet shqiptar Kosovës. E Kreta, ndërkohë duket sikur është një agjend e zgjatur në thonjza e kryeministrit në arenën ndërkombëtare, ndërsa opozita e pret me padurim në parlament, po e them me shaka këtë, por për te i shakas ka patur një etje për ta patur në debat për rastin me Goni Gal. Disi me fat kryeministri që po shpëton në far forme dhe çfarë pritet ndodh me kthimin e tij në Tiranë. Në fakt, në ditët dhe në javët, kur opozita dhe konkretisht fraksioni Enkeleda Lebeja e kërkuan një interpelancë me kryeministrin Edi Rama për çështje me Goni Gal, ndodhej në Shqipëri. Por në atë kohë, kryeministri Edi Rama deklaroi që nuk do të merrte pjesë në këtë interpelancë, duke ia deleguar ministrës së shtetit Elisa Spiropali me argumentin që nuk mund të përballet me një opozitë që sipas tij nuk vlen për asgjë. Gjithnjë ky është mendimi i kryeministrit Edi Rama. Por ditët dhe javët kaluan dhe kryeministri do të jetë detyruar që me datën 2 mars, siç edhe nga Partia Socialiste është deklaruar, të jetë në një interpelancë me opozitën, tashmë jo vetëm me fraksionin e Enkeleda Lebejait, por edhe me deputetët mbështetës të Sali Berishës. Sigurisht do të ketë edhe një mocion me debat. Është një interpelancë e cila fillimisht u deklarua nga Partia Socialiste që do të zgjasë vetëm 12 orë dhe do të zhvillohej ditën e njëjtë, por duke qenë se Partia Demokratike e drejtuar nga Sali Berisha deklaroi protestën e datës 3 mars, atëherë kur gjykata e apelit pritet të marrë një vendim mbi përkatësinë e vulës, atëherë u vendos nga Partia Socialiste, nga majoranca e qeverisëse, që seansa parlamentare të zgjasë 2 ditë, të fillojë të njëjtën dhe të mbarojë të premten. Pra do të kemi një të premte që zhvillohen tre ngjarje paralelisht. Në parlament diskutohet për çështje me Gonigël, protestohet në shesh në orën 12 në bulevardin Dëshmorët e Kombit nga Partia Demokratike e drejtuar nga Sali Berisha, dhe ndërkohë gjykata e apelit pritet të jap një vendim. Besoj se kryeministri Edi Rama ka pasur thjesht një justifikim për mos të ardhur në interpelancë dhe për t'u gjur pyetjeve, pra shkolla kushtetuta atia detyron këtë gjë. Ka krijuar alibin e udhëtimeve jashtë shtetit, në fakt i ka patur në agent, por në kohën kur opozita e drejtuar nga Enkeleda Lebejai, pra ajo pjesë e Partisë Demokratike e ka kërkuar këtë, kryeministri Edi Rama nuk ka pasur asnjë agent jashtë shtetit, ka qenë në Tiranë.
E qartë. Leda, faleminderit shumë për raportimin, për pozitivitetin dhe urojmë të jetë një ditë e mbarë për shqiptarët kjo sot, mjasim Podgoricë, por ashtu edhe në Bruxelles, ku besoj do të jenë edhe fokuset më të mëdha të ditës. Falenderojmë, dashur. Uroj. Falenderojmë dhe ju. Mirë, kemi mbritur në fund edhe për ditën e sotme, kemi nisur duke folur për të bukurën estetikën, vijua mëtej me ngjarjen e famshme që u shpërndan në rrjetet sociale përse i përket sherrit të vajzave në shkollën nëntëvjeçare Kongresi Manastirit, e mbyllëm me një histori të bukur dashurie që bashkon dhe kontinente dhe folim për politikë si për herë gjoj. Ishte nevojshme, sepse realisht do tjetë një dit e rëndësishme kjo e sotme, si kurse tha edhe në Keneda, ka një takim në Bruxelles, në përball Albin Kurtin dhe prezidentin serb Vučić, ka një plan të ashtu quajtur franco-gjerman, mbi të cilin definohet marrëdhënia mes dy shteteve për goxha vite në vijim, ka debate mbi të, por ka dhe një qasje të prerë nga Bashkimi Evropian, kështu që me interes të madh mbetet shihet se çfarë qëndrimi do të bëjë. Zhvillimet besoj ne do t'i trajtojmë nesër në program në 7:05, kështu që ju lumtë takim të gjithëve, shihemi nesër në 7:05.